Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar shikues, bashkë me kolegun Arbi Alia ju ftojmë të ndiqni edicionin qendror të lajmeve. Mirëmbrëma Arbi. Mirëmbrëma Ola, do të jem me kolegen Ola Brugo, shikues të nderuar, më parë ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Një trup I pajet është gjetur në det pranë Leçes në Itali dhe sipas mediave vendase dyshohet se bëhet fjalë për avokatin shqiptar Besnik Muço, I zhdukur që nga 2 nëntori. Pritet analiza e ADN-s për të vërtetuar dyshimet. Presidenti Ilir Meta deklaroi se vendet e Bashkimit Evropian dhe vendet Schengen monitorojnë Shqipërinë lidhur me lëvizjen e lirë dhe I dha një mesazh Prishtinës zyrtare ku tha se pajisja e kosovarëve me pasaporta shqiptare jo vetëm që se zgjidh problemin e tyre, por krijon probleme edhe për shtetasit e Shqipërisë. Gazeta britanike The Sun I ka kushtuar një shkrim dezertimit të 4 komandove shqiptar, të cilët po merrnin pjesë në një trajnim në Wales. Sipas gazetës, ushtarët fshihen në Britani dhe mund të përballen me 5 vite burgim për dezertimin e tyre nga ushtria shqiptare. Bashkia e Tiranës do të zëvendësojë palmat e thara në autostradë me pisha të buta dekorative. Investimi shkon 333.8 milion lek dhe sipas propozimit ndryshe nga palmat, pishat e buta përshtaten me klimën dhe mjedisin. Shkon drejt përmirësimit të plot gjendja e nxënësve që u helmuan një ditë më parë si pasojë tymrave nga Oxhaku në shkollën e Shupenzës në Bulqiz. Bashkia ka bërë sot testin e sistemit ngrohës dhe çdo gjë është gati që të hënën të vijojë procesi mësimor. Sot Kosova është në heshtje zgjedhore, një ditë përpara raundit të dytë të zgjedhjeve lokale atje. Gara kryesore është në qytetin e Prishtinës, ku kreu aktual I saj Shpend Ahmeti kërkon mandat të dytë, duke rivalizuar me kandidatin e LDK-s Arbana Brashi. Një nëndetëse argentinase me një ekip prej 44 personash është zhdukur në Oqeanin Atlantik. Kërkimeve ju është bashkuar edhe NASA, por deri më tani nuk është gjetur asnjë gjurmë e saj. Ishin këto titujt kryesor të lajmeve, vijojmë më gjerësisht me edicionin. Një trup I pajet I gjetur më 6 nëntor pra një shkëmbi në Kastros në Bregdetin e Leçes në Itali dyshohet se I përket avokatit 54 vjeçar Besnik Muço, I cili u zhduk që më 2 nëntor teksa u udhëtonte me traget nga Shqipëria drejt Italisë. Mediat italiane shkruajnë se prokuroria ka kërkuar analizën e ADN-s për të bërë të mundur identifikimin e kufomës. Sipas mediave italiane, kufoma është gjetur pranë shkëmbit të Kastros dhe është nxjerrë prej andej me shumë vështirësi për shkak të detit të trazuar. Për shkak të përplasjes fort nga dalgët në shkëmbinj, kufoma është dëmtuar. News24 ka kontaktuar me familjarët e avokatit, të cilët thonë se nuk kanë marrë njoftim zyrtar nga autoritetet italiane. Ata hedhin poshtë mundësinë se kufoma mund të jetë I familjarit të tyre. Më 2 nëntor avokati ka hipur në tragetin e linjës Adria Ferries që nisej nga Durrësi për të shkuar në Bari, por nuk ka mundur të mbërri në brigjet italiana. I ka hipur në traget, por pas orës 23 celulari I tij rezultonte I fikur, që nga ai moment askush nuk arritur të kontaktojë më me të. Familjarët kanë bërë denoncim në Itali dhe Shqipëri dhe autoritetet po hetonin në lidhje me rastin. Presidenti I Republikës Ilir Meta deklaroi se vendet e Bashkimit Evropian dhe vendet të Schengen monitorojnë Shqipërinë, pra vendin ton, lidhur me lëvizjen e lirë dhe I dha një mesazh edhe Prishtinës zyrtare, kur tha se pajisja e kosovarëve me pasaporta shqiptare jo vetëm që se zgjidh problemin e tyre, por krijon probleme edhe për shtetasit e Shqipërisë. Deklarata u bë në konferencën Diplomacia Ekonomike. Shqipëria është në monitorim nga Bashkimi Evropian për procesin e lëvizjes së lirë. Kështu është shprehur presidenti Ilir Meta nga takimi për diplomacinë ekonomike me ambasadorët e Shqipërisë në botë. Sipas kreut të shtetit është kjo arsye që Shqipëria nuk mund të japë shtetësi për të gjithë qytetarët e Kosovës, siç kërkoi homologu I tij Thaçi para disa kohësh. Përmes marrjes së shtetësisë shqiptare nga qytetarët e Kosovës, gjë që nuk është zgjidhje jo për shkak të mungesës sonë të dëshirës, por për faktin se ne vetë jemi në monitorim për çështjen e liberalizimit vizave nga vendet e Bashkimit Evropian dhe zonës Schengen. Dhe çdo veprim emocional
jo vetëm që nuk do zgjidhte problemin e lëvizjes lirë qytetarëve të Kosovës, por do të bllokonte edhe lëvizjen e lirë të qytetarëve të Shqipërisë. Duke vlerësuar figurën e Skënderbeut si përbashkuese dhe se 2018 do të jetë viti i tij, Meta bëri thirrje për bashkim të gjithë shqiptarëve. Viti që vjen është viti i Skënderbeut, është një moment shumë pozitiv për t'i bashkuar gjithë shqiptarët. Ne nuk kemi të vështirë që të ndahemi me njëri tjetrin, për fat keq. Shpresojmë që viti i Skënderbeut na bashkojë gjithë, sepse është një figurë përbashkuese prej shekush e mbar kombit tonë, figurë me cilën lidhet ekzistenca, afirmimi i këtij kombi, dhe është një moment për t'i bashkuar shqiptarët. Ai ka kërkuar nga ambasadorët që të punojnë më shumë për të rritur investimet e huaja në vendin tonë, duke shfrytzuar kapacitetet që Shqipëria ofron. Në të njëjtin takim, Ministri i Financave Arben Ahmetaj tha se Shqipëria ka arritur të ketë rreth 1.1 miliard dollar investime të huaja, peshën kryesore të cilave e zën TAP dhe Kaskada e Devollit. Ahmetaj pranoi se në përfundim të këtyre investimeve Shqipëria do të ketë të paktën 200 milion euro më pak investime të huaja dhe se duhet të punojë për zëvendësimin e tyre. Shqipëria do të ketë një minus prej 200 milion eurosh nëse nuk gjen investime të huaja për të zëvendësuar atë të TAP dhe Kaskadës së Devollit, kështu ka deklaruar Ministri i Financave Arben Ahmetaj në takimin për diplomacinë ekonomike me ambasadorët e Shqipërisë në botë. Ahmetaj ka kërkuar nga ambasadorët që të punojnë në vendet ku janë për të thithur investime të huaja. Që është TAP-i dhe Devolli, të cilët kanë kontribuar në rritjen e numrit në 1.1 miliard. Sfida është kur këto investimet mëdha kanë fazën e tyre të fading out, pra të mbarimit të investimit dhe të kalimit në operim, me çfarë do të zvendësohen. Dhe keni parasysh që nëse nuk do të bëjmë asgjë, gjetjen e investitorëve, qoftë vegjël, qoftë strategjik, atëherë do të kemi një gap prej 200 milion, pra do të kemi në 2019, e 2020, e 2021, një rënje nëse do ta zvendësojmë, pra me gati 200 milion dollar. Ministri i Financave nuk ka kursyer kritikat për ambasadorët, pasi sipas tij, ata nuk kanë mundur të sjellin asnjë investim të huaj në Shqipëri, të paktën në 4 vitet që shkuan. Unë nuk kam marrë asnjë telefonat nga ju si grup për të më provokuar të pres një investitor të mundshëm në zonat ekonomike. Një investitor të mundshëm. Zero. Asnjë nga ju nuk më ka bezdisur, fatkeqësisht. Ai ka kërkuar nga ambasadorët që të fokusohen në investime në turizëm dhe për zonën e lirë ekonomike të Spitallës. Kryetari i Partisë Demokratike Basha zhvilloi një takim me përfaqësues të Institutit Demokrat Amerikan, me të cilët ndau edhe shqetësimin e tij për përdorimin e parave të pista në fushat. Përbashkën lidhja e krimit me politikën rrezikon të kompromentojë rënd gjithçka që ka arritur Shqipëria në këto vite, si dhe të azhjësojë çdo reformë për zhvillimin e vendit. Kryetari demokrat theksoi se zgjidhja për këtë situatë rënd politike është krijimi i një qeverie antimafia për të bërë të mundur çmontimin e sistemit mafios politik të ngritur mbi blerjen e votës. Për këtë qëllim, tha Basha, zbatimi i identifikimit të biometrik të votimit elektronik, si dhe kontrolli i financave të rrepta të partisë jashtë çdo jete politike të zgjedhjeve sipas standardeve demokratike. Delegacioni i NDI-t, me në krye Robert Benjamin, drejtor për Europën Qendrore dhe Lindore, ndodhet në Tiranë për të ofruar partive politike asistencë për transparencë, menaxhimin dhe mbikëqyrjen financiare të tyre. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Tauland Balla tha se partia ku ai bën pjesë ka standardin më të lartë të transparencës financiare në Shqipëri, bazuar në një strukturë auditivi tërësisht të pavarur dhe profesionale. Balla deklaroi këtë gjatë një takimi me drejtorin për Evropën Qendrore dhe Lindore të Institutit Demokratik Amerikan NDI. Robert Benjamin dhe drejtorin e programeve të Partive Popullore të NDI-s në Washington, Ivan Doherty. Zyrtarët e lartë diskutuan ndër të tjera për bashkëpunimin e ngushtë mes Partisë Socialiste dhe Institutit Demokratik Amerikan.
Gazeta britanike The Sun ka kushtuar një shkrim dezertimit të 4 komandove shqiptar, të cilët po merrin pjesë në një trajnim në Wales. Sipas gazetës, ushtarët të fshihen në Britani dhe mund të përballen me 5 vite burg për dezertimin e tyre nga radhët e ushtrisë shqiptare. The Sun shkruan se lajmi u mbajti fshehur nga autoritetet, ndërkohë që hetoi rreth tyre. Gazeta britanike The Sun ka kushtuar një artikull lajmit për dezertimin e 4 komandove shqiptare në Angli, duke sjellë detaje rreth trajnimit që ata po kryenin në Britani, si dhe kushtet në të cilat punojnë ushtarët në Shqipëri. The Sun shkruan se 4 komandot të cilët u zhduken në një mision trajnues në Britaninë e Madhe dyshohet se po fshihen, ndërsa Ministria e Mbrojtjes ka nisur një hetim për ta. E mëtej shkruan se për Reni Ajazi, Ylber Kotori, Aleksandr Shkulaku dhe Klevi Islamaj mund të merret një mas dënimi me 5 vite burg. The Sun shkruan se lajmi për dezertimin e 4 komandove shqiptare ishte mbajtur i fshehur. Ata ishin në mesin e 11 shqiptarëve të trajnimit të NATO-s në Walesin qendror, fluturimet dhe akomodimit të cilëve përfshirë natën e fundit në Londër u paguan nga Ministria e Mbrojtjes. Një burim tha, ata duhet të ishin kthyer në bazë dhe të ktheheshin për në Shqipëri ditën e nesërme, dhe sa nënvizon edhe faktin se komandot shqiptare merrnin një pagesë mujore prej 220 eurosh. Një akt tradhtie dhe burracakërie, kështu e ka cilësuar ish shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura Jeronim Bazo ngjarjen e dezertimit të 4 ushtarakëve. Në një bisedë me kolegen Isida Tufa në emisionin Kjo Javë, Bazo tha se nuk ka asnjë justifikim në asnjë rrethanjë që detyra të braktiset me të tilla mënyra tinzare. Ndjesia që unë përcolla në ngjarjen e fundit ishte një ndjesi e tillë komplekse ku përzihej merakun rreth parë. Për shtjellim emocionesh. Për njerëzit, shqetësimi, trishtimi, madje paksa edhe inatosja, qofse do të themi fjalën e dur për këtë akt të fundit, sepse kemi arritur në një stad ku nuk është më, besonim ne dhe besoj unë ende, nuk është më e nevojshme për të gjetur të tilla mënyra tinzare, hileqare për të bërë emigracionin. Në kurriz të taksa paguesve dhe për më tepër në kurriz të besimit që të është dhënë në uniformën e nderuar të Forcat Armatosura të Republikës së Shqipërisë. Forcat Armatosura dezertore ose braktisjen e detyrës e shikojnë si një akt tradhtie dhe si një akt burracakërie. Nuk ka asnjë justifikim në botë që ti të braktisësh ekipin dhe skuadrën tënde. Supozojmë që kushtet janë të tilla që të detyrojnë të ndërmarrësh veprime të dëshpëruara në jetën e përditshme, po jo kur ti je futur për të shërbyer dhe kur je betuar për të shërbyer bashkë me shokët e tu. Tani po punohet, ndërkohë me sa u informova, Ministria e Mbrojtjes ka filluar një nisëm për ta thelluar çështjen e nënshkrimit të kontratave për pjesëtarët e forcave armatosura dhe në këto raste, kur thyejnë kontratën e shërbimit, si në rastin në fjalë, dhe braktisin detyrën, përveç ndjekjes penale që ofrohet sipas rasteve dhe hollësirëve, detajeve të ndodhisë, për të kthyer mbrapsh tek taksa paguesit shumën e harxuar për stërvitjen ose shumën e harxuar për trajnimin, në rast se ti je në thyerje të kontratës, në thyerje flagrante si në rastin që sapo folëm. Shkon në drejt përmirësimit të plot gjendja e nxënësve që u helmuan një ditë më parë si pasojë e asfiksisë nga tymrat e Oxhakut në shkollën e Shupenzës në Pulgjis. Bashkia ka bërë sot testimin e sistemit ngrohës dhe çdo gjë është bërë gati që ditën e hënë të vijojë normalisht procesi mësimor. Një ditë pas helmimit nga tymra që çlironte vënia në punë e sistemit ngrohës në shkollën e Shupenzës në Bulqiz, shkon drejt normalizimit gjendja shëndetësore e nxënësve dhe mësuesve që u helmuan. Të gjithë nxënësit të cilët ishin shtruar në spital pritet të lënë ato për të kthyer në banesat e tyre, pasi sipas mjekëve gjendja e tyre është stabilizuar. Ndërkohë, sot Bashkia e Bulqizës ka bërë testin e radhës për sistemin ngrohës të shkollës së Shupenzës, ku ka rezultuar se tashmë çdo gjë është në rregull, ndërkohë që deputeti përparim Spahiu njofton se të hënën procesi mësimor mund të vijojë normalisht. Dje vërtet u krijua një panik i madh me përdorjen e fjalës gas. Ishte situatë stresi edhe tensioni, problemi ishte bllokimi i Oxhakut. Ngrohja është me pelet,
është një substancë shumë ekonomike edhe mjaft miqësore me mjedis. Pra, fjala gaz, si thua, krijon një situatë, krijon ato fjalinë e krijimit të një situate të frikshme, pasi bëhet fjalë për fëmijë dhe nxënës që normal gjithkush do ishte i shqetësuar. Them që situata u menaxhua mirë edhe besoj fort që nuk ka asnjë problem për të vazhduar mësimin normalisht ditënar. Në shkollën e Shupenzës gjatë të premtes, teksa u vendos për herë të parë në punë sistemi ngrohës, si pasojë e çlirimit të tymrave dhe bllokimit të Oxhakut, u shkaktua helmimi 60 nxënësve, disa prej të cilëve u asfiksuan. Gjendet gomonja që u vodh 2 ditë më parë në një banesë në Ilias të Himarës. Gomonja u gjet nga pronarët e saj, e fshehur në pyll në llogara, por një nga motorët i ishte hequr. Nuk dihet përse hajdutët e lanë aty, por policia po heton për identifikimin e tyre pasi dyshon se do ta përdornin për trafik hashashi. Policia i gjeti në shtëpinë e vjedhur një detaj që i shton këto dyshime. Hajdutët duket se kanë vepruar me qetësi dhe kanë dashur të tregojnë korrekt dhe të sinqert me pronarët e banesës ku kryen vjedhjen. Ata kishin lënë një shënim ku sqaroi veprimi dhe qëllimi i tyre. Policia e Vlorës ka zbuluar shënimin e grabitësve në parmakun e dritares. Nuk morëm gjë, e hapëm shtëpinë për të marrë çelësin e portës së madhe. Donim vetëm gomonen që të bëhemi me lek, thuhet në shënim. Një aksident i ndodhur dje pasdite në rrugët rurale të qytetit Gramshit përpaksa nuk i mori jetën 8 personave në mesin e cilëve 5 ishin fëmijë. Aksidenti dyshohet se ndodhi nga pakujdesia e drejtuesit të mjetit që sipas dëshmitarëve të ngjarjes mbante në prehër një fëmijë. Një aksident i rënd ka ndodhur pasditën e të premtes në fshatin Bersnik i sipërm të Gramshit, ku një mjet fori strand me 8 persona brenda saj, mes tyre 5 fëmijë nga mosha 8 deri në 10 vjeç. Doli nga rruga dhe u batua. Makina drejtohej nga 30 vjeçari me inicialet KD, banues në fshatin Porsnovisht, i cili si pasojë e aksidentit ka mbetur i lënduar rënd. Gjithashtu janë dërguar për ndihmë mjekësore në spitalin e Gramshit 5 fëmijë dhe 2 pasagjerë të tjerë, të cilët ndodhen jashtë rrezikut për jetën. S'maja s'mend vetëm kur rrugullic dhe kur dërash poshtë dola vetë me kam të mia, s'maj vend. Sa persona ishit brenda? 8. 8 persona? Po. E s'mban mend asnjë gjë? Kush? Jo. Kush të nxori nga makina? Dola vetë kur do vajta në fund, kur qëndroi makina. Policia po punon për përcaktimin e shkaqeve të aksidentit, ndërsa dyshohet se në preherin e shoferit ndodhi dhe një fëmijë që ka lëvizur pa prit mas timonin duke përmbysur mjetin. Ishte ai çuni Klodit atje, ishte duke nga makinën. 5 drejtues mjetesh të arrestuar, 31 leje drejtimi të bllokuara dhe 41 masa administrative për shkelje të ndryshme rrugore. Është ky bilanci i kontrolleve të policisë rrugore 12 orët e fundit në rrugët e kryeqytetit. Çdo fundjavë, Policia Rrugore e Tiranës zhvillon operacionin për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore. Policia Rrugore e Tiranës ka vijuar dhe këtë fundjavë me masat për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore dhe parandalimin e aksidenteve. Në 12 orët e fundit, policia ka ngritur pika kontrolli në akse të ndryshme të kryeqytetit, duke arrestuar 5 drejtues mjetesh, ku 4 për drejtim mjeti në gjendje të dehur dhe 1 pasi nuk ishte leje drejtimi. Gjithashtu, policia Rrugore ka bllokuar 31 leje drejtimi, 12 për shpejtësitë e normave dhe 19 për alkool. 8 mjete janë bllokuar, 6 për mos pagim gjobash dhe 2 për xhamat e errët. Gjithashtu janë vendosur 41 masa administrative për mos vendosje të rripit të sigurimit, si dhe 19 masa për përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit, 14 për mos vendosje të kaskës mbrojtëse, 8 për shkelje të semaforit, 11 për mungesë të kontrollit teknik, si dhe 15 masa të tjera të ndryshme. Policia Rrugore e Tiranës zhvillon kontrolle çdo fundjavë për të bërë të mundur shmangjen e aksidenteve rrugore. Më herët ajo zhvilloi kontrolle edhe për transportin e fëmijëve në shkolla, duke qenë se shumë mjete shkelnin kushtet. Bashkia e Tiranës ka në plan të zvendësojë palmat e thara në anë të rrugës së autostradës në zonën Kamës-Kashar me pisha të buta dekorative. Investimi shkon në 333.8 milion lek dhe sipas propozimit ndryshe nga palmat, pishat e buta përshtaten me klimën dhe mjedisin. Pishat e buta do të zënë vendin palmave të thara në aksin rrugor Tiran-Kashar.
Investimi i qeverisë për këtë aks rrugor nuk rezultoi funksional për sa i përket planifikimit të mbjelljes së palmave, pasi temperaturat e ulta të janarit të vitit që shkoi e dëmtuan investimin e kryer në pak kohë. Por investimi i ri i është atribuar Bashkisë së Tiranës, e cila në mbledhjen e radhës më 23 nëntor duhet të ndryshojë buxhetin e saj për të bërë aktiv investimin në këtë aks rrugor që brenda muajit dhjetor. 333 milion lek parashikohen të investohen nga buxheti i kryeqytetit për të bërë këtë zvendësim i cili do të ndahet në 3 vite. Për vitin 2017 Bashkia e Tiranës parashikon të investojë nga buxheti 66 milion lek dhe për të rritur progresivisht në 2018 me 116 milion lek dhe në 2019 finalizimin e investimit me 150 milion lek. Në relacionin i cili u ka shkuar këshilltarëve bashkiak, segmenti ku do të kryhet vendosja e pishave nga mbikalimi Kamzës deri te mbikalimi Kasharit, cilësohet se një hyrje me rëndësi për qytetin. Ndërkohë që në këtë relacion sqarohet se palmat dhe bimët dekorative nuk u përshtaten me klimën shqiptare për shkak të thatësirës së fundit që kaluam këtë verë, por për këtë ndryshim të pemëve dekorative propozohet dhe një investim për ujitje artificiale në formë shiu, që ky investim i ri të mos shkojë dëm nëse dhe vera e ardhshme do të ketë temperatura të larta dhe thatësirë të zgjatur. Fondet për 2017 për këtë investim të pemëve dekorative realokohen nga kontratat e pastrimit, të cilat u nënshkruan më të ulta se çfarë ishte parashikuar. Palmat në autostradë prej muajsh u kthyen në debatin publik dhe politik për shkak të cilësimit të investimit luksit i qeverisë për imazhin e vendit, duke përballur këtë argument me pamundësinë e shumë familjeve shqiptare për të mbijetuar në kushtet ku jetojnë. Bashkia e Tiranës synon që brenda 2 viteve të ardhshme të rehabilitojë të gjithë zonat periferike. Kryebashkiaku Velia ishte në njësi 11, një zonë me ndërtime të shumta informale ku tashmë ka filluar puna për ndërtimin e rrugës kryesore Besnik Hidri. Një tjetër zonë me ndërtime informale në kryeqytet po i nënshtrohet projekti të urbanizimit. Bashkia e Tiranës nisi rikonstruksionin e plot të rrugës Besnik Hidri në njësi numër 11, ku jetojnë familje të ardhura kryesisht pas viteve 90. Çfarë nuk është bërë në 50-60 vite, shumë e vështirë të bëhet në 5-6 muaj. Por duhet me ja fillu. Me fillu me një akt kryesor që është rruga Besnik Hidri, që e premtuam edhe në fushat, me vazhdu me tekzimet, me vazhdu pastaj me kanalizimin me usjellësit, që në këtë komunitet ne kemi pas bashkëpunim. Pra njerëzit janë gati ta largojnë 1 metër avllinë e tyre, që të lirojnë një trotuar për fëmijët e tyre. Velia e theksoi se paralelisht me përmirësimin e infrastrukturës rrugore, do të punohet për ndërtimin dhe mirëmbajtjen e institucioneve arsimore. Në këto 2 vite të fundit do dalim në periferi shumicën e kohës. Jo vetëm për rrugë dhe infrastrukturë, por pothuajse të gjithë shkollat e reja do të dedikohen zonave periferike. Në buxhetin e vitit 2018 për Bashkinë e Tiranës, njësia 11 pritet të jetë një nga përfituesit më të mëdhenj. Që nëse do vazhdojmë me këtë eficiencë, siç e ftilluam Tiranën Qendror për 2 vjet, unë besoj që për 2 vjet do fillojmë të fillojmë edhe Tiranën periferike. Rreziku i shkatërimit të lumit të Valbonës ka bërë bashkë në një protestë përpara kryeministrisë banorët e zonës dhe të shoqërisë civile. Ata kërkuan reagimin e qeverisë për të anulluar lejet e dhëna si të vetmen mundësi që u mbeti për mbrojtjen e kësaj pasurie pasi gjykata rrëzoi kërkesën e tyre dhe u dha të drejtë firmave të vijojnë punimet. Protesta para kryeministrisë është forma vetme reaguese që u ka mbetur banorëve dhe shoqërisë civile për të kundërshtuar ndërtimin e heceve në Valbon. Të grupuar nga thirrjet në mediat sociale, protestuesët me anë të një rrjete të kaltër që simbolizonte ngjyrën e lumit që nuk do të ekzistojë më, marshuan nga parkurinia para kryeministrisë për të adresuar disa mesazhe kryeministrit të vendit. Qeveri, koncesionar, gjykat të bëjnë bashkë dhe të bëjnë këtë popull që ka të drejtën të jetojë i lumtur në këtë vend të mrekullueshëm të vuaj. Ne duhet ndalojmë këtë gjë dhe le ta fillojmë nga Valbona. Mos na prekni Valbonën. Ka fitimi, nuk ka punë. Veç prishit vendin. Valbona dhe Tropoja i përkasin Shqipërisë. Të gjitha në përkasin eve dhe vetëm tek ne është ndryshimi. Protesta kundër heceve vjen 2 javë pas rrëzimit të paditës së banorëve për të pezulluar punimet në Valbon nga shoqëritë koncesionare të prodhimit të energjisë. Rruga tjetër, por më e gjatë që mbrojtësit e kësaj kauze do të ndjekin, është gjykata e Strasburgut. Sot Kosova është në heshtje zgjedhore një ditë përpara raundit të 2 të zgjedhjeve lokale. Gara kryesore është në Prishtinë, ku kreu aktuali i saj Shpend Ahmeti kërkon mandat të dytë, duke rivalizuar me kandidatin e LDK-s Arbana Brashi. Në Kosovë ka nisur heshtja zgjedhore për raundin e 2 të zgjedhjeve për kryetar komunash që do të zhvillohet ditën e nesërme.
Zyrtarët e KQZ-s kanë theksuar se më 19 nëntor do të jenë të hapura gjithsej 1777 vend votime në 614 qendra votimi nga 899 sa kanë qenë në raundin e parë më 22 tetor. Në këtë raund zgjedhjesh të drejtë vote kanë 1.353.613 votues. Në raundin e dytë, Lidhja Demokratike e Kosovës garon në 12 komuna, Partia Demokratike e Kosovës në 9, Lëvizja Vetëvendosje në 6 komuna, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës në 5 komuna, ndërsa Aleanca Kosova e Re, Nisma për Kosovën dhe Alternativa nga 1 komunë. Vëmendja në këto zgjedhje është fokusuar te gara për Prishtinën, ku kreu aktual i kësaj komune, Shpend Ahmeti, nga Lëvizja Vetëvendosje, garon me ish ministrin Arbana Brashi nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Lëvizja Vetëvendosje nuk ka arritur të fitojë në raundin e parë në asnjë komunë, sikurse Aleanca Kosova e Re, Nisma dhe Alternativa, kurse lista serbe ka fituar 9 komuna. Për të zbukuruar shtëpinë, ambientet të ndryshme dhe fasadat e bizneseve, vizitoni Iceberg Decor, që prej 10 vitesh në tregun shqiptar me produktet më të mira, përveç zbukurimeve të marra nga jashtë, ofron edhe zbukurime të bëra në punishten e vet. Për t'ua bërë më të lehtë, klikoni në iceberg.al. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go. Festat e fundvitit po afrojnë, nëse doni të zbukuroni shtëpinë tuaj, biznesin apo dhe çdo ambient tjetër. Zgjidhja më e mirë është dyqani Iceberg Decor, pjesë e Iceberg Communication, tashmë me showroomin më të ri pranë rreth rrotullimit të doganës. Në Iceberg Decor do gjeni pemë të vitit ri, drita të ndryshme dhe zbukurime të shumëllojshme për çdo ambient tuaj. Erdhet në Iceberg Decor, jemi kompani që merremi me dekore sezonale. Do doja t'ju flisja pak për elementet që janë në modë, që janë më in këtë vit. Ato që ka qenë si risi më tepër këtë vit janë elementet e qelqit. Po t'i vini re janë më shumë këto elementet transparent. Ngelet gjithmonë në modë pema jeshile me dëbor, ka gjithmonë ndërthurje të elementeve të qelqit dhe drurit që janë po prap aq shumë të preferuar nga klientët. Ngelemi gjithmonë tek tradicionalja, pra është gjithmonë bredhi jeshil, edhe ngjyra e kuqe dhe goldi. Siç e shihni, pra jemi përpjekë që të sillim të gjitha ngjyrat dhe me seksione të ndryshme. Pra, ajo që do doja që të theksoja është fakti që ne një pjesë mirë të elementeve i sjellim nga jashtë dhe i blejmë, por kemi dhe element që ne i prodhojmë vetë. Për t'ia bërë sa më të lehtë klientëve, Iceberg Decor ka hapur dhe një faqe në internet bredhi.al, ku mund të bëhen porosi të ndryshme, të cilat dërgohen në adresën e kërkuar. Këtë vit kemi ardhur me një faqe interneti që quhet www.bredhi.al, edhe jemi përpjekë që të mund t'i dërgojmë klientit bredhin në shtëpinë. Kanë mundësi që përmes faqes internetit të zgjedhin ngjyrat, elementet, edhe ne t'i bëjmë menjëherë deliver në shtëpi. Do doja të theksoja që jemi shumë të fokusuar në pjesën e outdoorit. Pra për shumë element dekorativ, motive, pemë të mëdhaja të larta deri 25 metra. Në Iceberg Decor gjeni produktet e cilësisë më të lartë dhe trendet më të fundit. Deputetja demokrate Albana Vokshi akuzon kryeministrin Rama se koncesioni i kontrollit shëndetësor check-up është më korruptivi dhe më i dështuari në vend, ndërkohë që i ka siguruar Vil Manushit 4 milion euro fitime vetëm për 2 vitet, 2015-2016. Ky koncesion, tha Vokshi, që prej një viti është kallëzuar penalisht nga Partia Demokratike në prokurori. Check-up është më korruptivi, sepse vetëm për 2 vitet e para të koncesionit, pa përfshirë 2017, klientja e Edi Ramës, Vil Manushi, ka marrë nga buxheti i shtetit rreth 4 milion euro për rreth 250.000 analiza të pabëra asnjëherë. Ky përfitim marramendës është parashikuar në kontratën e Edi Ramës me klienten e tij Vil Manushi, e cila do të vazhdojë të paguhet rreth 7 milion euro në vit, edhe sikur check-upin ta kryej një shqiptar i vetëm.
Vilmanushi nuk është e vetmja që përfiton para publike. Për koncesionet në shëndetësi, buxheti i vitit 2018 parashikon rreth 40 milion euro për vetëm 4 miq të Edi Ramës dhe familjes së tij. Nëse vettingu do të ketë sukses, Prokuroria e posaçme antikorrupsion duhet të nisë zbatimin e reformës në drejtësi, pikërisht me aferat korruptive në shëndetësi. Kallëzimi penal nga Partia Demokratike është në prokurori prej më shumë se 1 viti. Sikur të mos mjaftonte gjendja në të cilën ndodhet qendra shëndetësore e Vranishtit në Devoll, 2000 banor të zonës nuk kanë mundësi as të vizitohen për shkak të mungesës së mjekut. Ata kërkojnë vëmendjen e shtetit për këtë shërbim mjetik që po u kushton situatat vështira shëndetësore, sidomos kur i duhet të shkojnë deri në qytet. Ndodhemi në fshatin Vranisht të rrethit të Devollit. Pas meje, ndodhet qendra shëndetësore e këtij fshati. Si që shojmë dhe nga pamjet, godina është tërësisht e amortizuar, por ky nuk është problemi i vetëm, pasi kjo qendër gjithashtu vuan nga mungesa e një mjeku. Gjendja amortizuar e godinës ku marrin shërbimin mjekësor 2000 banor në fshatin Vranisht të Devollit tregon për kujdesjen e vetë shtetit për këta të fundit. Ata thonë se gjendja është e mjeruar e sikur të mos mjaftonte kjo, ata vuajnë dhe mungesën e mjekut në zonën e tyre. Kjo qendër shëndetësore ka që kur u pris sistemi e nuk ka ndërtuar asgjë. Shikojë një gjendje. Na mungon doktori. Sa kohë ka kështu? Doktori të ime pa teatër se gjyna, 3 fshatar këtu pa doktor. Situata nuk është e tillë vetëm për banorët, por edhe për vetë stafin infermieror të qendrës shëndetësore. Gjendja e qendrës shëndetësore, siç e shikoni edhe vetë nga pamjet, është goxha e rënduar. Do të thonë, nuk është vendor fare në këtë qendër shëndetësore. Ne mundohemi me këto kushte që kemi, mundohemi të manipulojmë, të bëjmë, po është e vështirë, Kjo gjendje ka qenë nga erë. Unë që kur kam qenë e vogël, do me thënë këtë qendër mbaj mend, edhe kështu ka qenë, nuk është vendor fare, në asnjë lloj kohe, nuk është vend. Banorët e Vranishtit shpresojnë se dikush do të kujtohet edhe për ta, pas harresës së të zgjatur. Mes dhimbjesh dhe lotësh është përcjell për në banesën e fundit 30-vjeçaria Migena Këllezi, vajza nga Elbasani e cila u vra nga bashkëshorti 2 javë më parë në Itali. Miq, familjar dhe të afër morën pjesë në ceremoninë martore ku i dhanë lam të mirën nënës së re, e cila është varrosur në qytetin e saj të lindjes në Elbasan. Ndërkohë autori i krimit, Dritan Sulollari, po mbahet pas hekurave në Itali, pas deportimit të tij në gjykat se nuk mbante mend se çfarë kishte ndodhur. Para vrasjes makabre nga bashkëshorti i çiftit shqiptar, po kalonte një krizë që kishte çuar drejt divorcit të kërkuar nga 30-vjeçaria. Mësohet se autori i vrasjes prej disa muajsh ishte pa punë, ndërsa bashkëshortja e tij kujdeset për sigurimin e jetesës së tij dhe të fëmijës së vetëm 8 vjeç të tyre. Një denoncimi një mësuesi për padrejtësinë që ju bën nga zyra arsimore Malësisë së Madhe ka sjellë shkarkimin e drejtorit të kësaj zyre dhe punësimin e mësuesit sipas renditjes në portal. Këtë shembull, Ministria e Arsimit kërkoi të ndjekin të gjithë punonjësit në këtë sektor në portalin për Shqipërinë që duan pikal, pasi reagimi do të jetë i menjëhershëm. Kam kënaqësinë t'ju informoj se prej ditës së djeshme, qytetari që nuk heshti, por ngriti zërin e tij duke e përcjell ankesën drejt e tek unë përmes platformës Shqipëria që duam pikal, e fitoi të drejtën dhe nisi punë. Ndërkohë, kam kërkuar fillimin e procedurës menjëhershme për gjetjen e përgjegjësve dhe shkarkimin e drejtuesve të arsimit zyrës arsimore Malësi e Madhe për abuzim me detyrën dhe cënim të së drejtës së qytetarit. U bë thirrje politike, u bë thirrje publike, të gjitha atyre që ndeshen me një padrejtësi të zyrtarëve në sistemin ton arsimor, të mos dorëzohen, të mos i luten askujt, të mos humbasin kohë duke kërkuar miq për të përçuar zërin e së vërtetës së tyre, por të regjistrohen në platformën e koalicionit ton të madh me qytetarët dhe ta përcjellin ankesën e tyre drejt e në tryezën e qeverisë.
Akademiku Artan Fuga ka zbutur qëndrimin e tij në lidhje me atë që po ndodh në Akademinë e Shkencave. Në emisionin Kjo Javë ai është të shprehur se aprovon dokumentin e miratuar për reformimin e akademisë, por e konsideron atë minimalist. Fuga shpreh gjithashtu edhe për komunikimin me kryeministrin Rama. Profesor, a ka një ndryshim të qëndrimit tuaj? Ka një evolucion në raport me kontekstin ku ndodhet realiteti, por bindjet e mia janë njësoj, janë të pa ndryshueshme. Pozicioni im i sotëm është që Asambleja ka aprovuar një dokument reformimi. Çfarë përmban ky dokument? I cili përmban disa masa, disa ide strategjike se ku mund të reformohet akademia, dhe thelbi i saj është që akademia të jetë një forum shkencëtarësh me detyra të përcaktuara në partneritet me qeverinë, për të qenë një konsulente dhe një monitoruese dhe një orientuese dhe një motivuese e kërkimit shkencor në Shqipëri. Po jo të kryej si funksion të parë studimet të dorës parë, sepse ai nuk është një institucion shkencor. Ndërkohë, pozicioni im është ky që unë e kam aprovuar këtë dokument, kam marrë pjesë në hartimin e tij, po e konsideroj minimalist, për të krijuar një konsensus. Ndërkohë, unë i qëndroj pozicioneve të mia që për një reformim të Akademisë Shkencave duhen masa shumë më rrënjësore. Është prodhuar një dokument, nuk garanton akoma reformimin. Nuk e garanton akoma reformimin. A do të kandidonit për kryetar, profesor? Të Akademisë Shkencave? Po. Jo, kur? Cilat janë kushtet që do të kandidoni? Një akademi e re, e rinovuar, sipas bindjeve të mia. Reformimi për mua do të jetë i plot në qoftë se do bëhet një analizë e punës shkencore dhe rezultateve shkencore të gjithë akademikëve mbi bazën e kritereve të reja për të parë se ku është secili. Po ky buxhet është i duhur apo mund të bëhet reformimi i akademisë me këtë buxhet? Si e shihni ju këtë? Unë i qëndroj pikpamjes time se vetëm të kërkosh buxhete, pa thënë se çdo t'i sjellësh buxhetit është një politikë financiare e gabuar që ka hyrë si një sëmundje prej kohës kur institucionet publike ishin shtetërore dhe vetëm merrnin dhe nuk jepnin. Unë i qëndroj strategjisë se Akademia e Shkencave, sikurse të gjithë agjensitë që kanë të bëjnë me industrinë e krijimit, jo vetëm duhet marrin nga buxheti, po dhe duhet kontribojnë në buxhet. Ky është problemi që unë nuk jam akoma i kuptuar dhe i pranuar në akademi. Vion edicioni 2 i ditëve të kujtesës duke nxitur diskutimin rreth përballjes me të shkuarën komuniste. Ekspertët e huaj për të shkuarën komuniste bien në një mendje kur shprehen se nostalgjia post-socialiste rrezikon të manipulohet nga politikanët shqiptarë. Përballja me të shkuarën është një proces të cilin e kanë kaluar ose po e kalojnë ende shumë vende ish-komuniste, përfshirë Shqipërinë. Edicioni 2 i ditëve të kujtesës sjell për herë të parë në nivel shkencor diskutimi rreth kësaj teme dhe përvojën e vendeve si Gjermania, Bullgaria apo dhe Rumania. Ekspertja bullgare e kujtesës për komunizmin, Daniela Koleva, është e mendimit se nostalgjia komuniste mund të manipulohet lehtësisht nga politikanët në Shqipëri. Bazuar në studimet që kam kryer në Bullgari, lidhur me nostalgjinë postkomuniste, rezulton se nëse ka nostalgji, ka demokraci. Gjatë komunizmit ne nuk na lejohej të ishim nostalgjik për të kaluarën, por tani, duke jetuar në demokraci, edhe pse demokracia nuk është e përkryer në Bullgari apo edhe në Shqipëri, jemi të lirë të pëlqejmë disa aspekte të së kaluarës. Mund të them se nostalgjia për sistemin e kaluar nuk ka një ideologji të vetën dhe mund të manipulohet lehtësisht. Mund të manipulohet nga aktorët politik, të cilët janë armiqësor me integrimin e Shqipërisë në BE dhe me të ardhmen e vendit në përgjithësi. Konservatorët janë armiqësor për të ardhmen demokratike të Shqipërisë dhe kjo përbën një rrezik potencial. Sipas Jonila Godoles, drejtore ekzekutive e Institutit për Demokraci, Media dhe Kulturë, konferenca me temë nostalgjia synon të ndërgjegjësoj shoqërinë për të marrë me të shkuarën, jo në aspektin për ta dënuar atë, por për ta njohur dhe analizuar me mendje të ftohtë. Ta bëjmë të qartë për shoqërinë që e shkuara është diçka që duhet të kujtohet në mënyrë që të kuptojmë
të sotmen dhe rrugën se ku do të shkojmë nesër. Ajo që na interesonte ne është që të shihnim se si kujtojnë shqiptarët, si kujtojnë ata në aspektin, po themi publik, për sa i përket diskursit politik, në letërsi, në media, në art, e kështu me radhë, por edhe në aspektin privat, si kujtohet në veri, si kujtohet në jug e shkuar, po themi komunizmi, si kujton brezi i ri dhe brezi, le të themi pak më i vjetër. Çfarë roli kanë këtu ndërtesat ose objektet historike. Konferenca e cila do të vijojë edhe në ditët në vijim, ka bërë bashkë 27 ekspertë të njohur të kujtesës komuniste, të huaj dhe shqiptar, për të hedhur dritë se si e kujtojnë sot shqiptarët të kaluarën e tyre komuniste. Tonin Çobani sjell në një vëllim mitet të shqiptare, duke përfshirë mitologjinë pellazge, ilire dhe atë arbrore. Lidhur me këtë botim, autori diskutoi me nxënësit e klasave të 8-ta për mesazhet që përcillen prej miteve. Mitologjia shqiptare vjen tashmë e përmbledhur në një libër nga Tonin Çobani. Autori sjell një paraqitje sa më të integruar, duke ka përcyer shumë çështje që kanë mbetur ende në diskutim, siç është mitologjia pellazge. Lidhur me këtë botim, autori diskutoi me nxënësit e klasave të 8-ta për mesazhet që përcillen përmes miteve. Për herë parë del një libër që flet për mitologji shqiptare. Mitologji shqiptare nuk kemi pas një libër me ditë cila është kjo. 1/3 është pjesë e studimit tim. 2/3 është pjesë e kulturës që kam marrë gjatë kohë që studioja këto mite. Vazhdojmë prapë dragojt në asidhën, vazhdojmë prapë zana, vazhdojmë prapë figurat e tjera. Sipas Çobanit, shumë studiues shqiptar dhe jo vetëm, këmbgulin se tek mitologjia pellazge e ka fillesat mitologjia shqiptare, greke e romake. Ky vëllim vjen natyrshëm e shpërndar në 3 shtresime: mitologji pellazge, ilire dhe arbërore. Mira Meksi sjell lexuesit shqiptar tregime dhe novela të përmbledhura në vëllimin Flutura mes gjinjve. Ky vëllim sjell tregime mbi dashuritë që trundisin si dashuria e 2 individëve të së njëjtës gjini. Me tregime dhe novela Flutura mes gjinjve, Mira Meksi sjell lexuesit dyrisi, përmes imazhit të kopertinës dhe simbolit të lirisë së individit. Ky vëllim sjell tregime mbi dashuritë që trondisin, si dashuria e 2 individëve të së njëjtës gjini, një temë tabu dhe thuajse e paprekur në letrat shqipe. Janë mbi 16 tregime, është një punë prej gati 18-20 vjetësh, me një gjeografi dhe me një tematik shumë të larmishme dhe shpresoj që lexuesi ta marrë sa më shpejt në dorë dhe ta lexojë atë. A i drejtohet Mira Meksi një lexuesi të caktuar? Nuk i drejtohem asnjë lexuesi, kur shkruaj, jemi në dekadën e 3, kanë kaluar 30 vjetë që nga liria e rigjetur dhe mund të them që jo vetëm është i përgatitur lexuesi shqiptar, por është një lexues i thellë dhe një lexues shumë i mirë. Kështu që nëse hap debate do të jetë fantastike për të biseduar, sidomos mbi seksualitetin dhe artin. Flutura mes gjinjve është i treti vëllim i zhanrit të tregimit që Meksi sjell lexuesit të saj besnik. Ky libër vjen një vit më vonë pasi shkrimtarja publikoi romanin Mallkimi i priftëreshave të Ilirisë dhe pas 2 novelave të botuara e të promovuara në edicionin e 19 të panajirit të librit.